Sondajet, nuk është që s'mran sy, unë bëhet fjalë për një periudhë para 3-4 muajsh, nuk e di pse duhet kryen këto vonesa. Nëntor, dhjetor ishte sondajë. Unë ndaj bindjen pa marrë parasysh që duhet cilësoj këtë ose atë sondajsh. Fatkeqësisht, sondajet kryojnë opinion, nuk masin opinion. Apo. Dhe kjo e ka përcjell demokracinë në Maqedoninë e Veriut ndër vite. Në qoftë se i vreni, cila është periudha kur më tepër shpeshtohen këto sondazhe dhe mundohen që të zjerrin. Janë periudha para zgjedhjeve, më tepër për të krijuar opinion se sa për të matur opinion. Mendoj që edhe kjo punë duhet rregulluar me ligj. Unë jam i thar i idesë, se kam diskutuar me bashkëpartiakët, që duhet rregulluar me ligj dhe unë nuk besoj që duhet lejohet që të bëjnë sondazhe dhe rejtingje, edhe kompani, nuk po flas për Iri në këtë rast, të cilët është konstatuar në basi janë bajt zgjedhjet që dallimet në parashikim i kanë diametralisht kundër. Ata duhet të ndalin që të bëjnë sondazhet armë, sepse manipulojnë opinionin, dhe çdo manipulim duhet jeti dënushëm. Kështu që para pëlqejmë o sy në këtë unë komentet të sondajëve të cilët bëhen, të është naturisht Alianca për Shqiptarët është strukturë stabile politike, Alianca për Shqiptarët është subjekti politik që edhe qytetarët e panë që është konsistent dhe serios, Alianca për Shqiptarët është do fjalë që e thot në publik për të karënci, dhe Alianca për Shqiptarët dhe eksponentët e saj kanë përvecuar më esencialin që i duhet një demokracie. Premtim përgjegjësi për para premtimit që jep dhe seriozitet. Dhe jo rastisht, ne jemi subjekti i vetëm politik që din mbajmë premtime edhe nga opozita. Ligji për mbështetësi, një problem goxha i madh 30 vjeçar, ndërsa të tjerët krenohen me gënjeshtrën. Këtë unë, kryeministri shqiptar, sot e kësaj dite nuk e shohim, jo po do të bëhet, jo po është bërë, e me të vërtet që është bërë një situatë që sherak. Dhe kjo është ndoshta shkaku që Alianca për Shqiptarët po afrohet dhe natyrisht Alianca për Shqiptarët në momentin që do të hiqen këto fenomene devijuese që e karakterizojnë shoqërinë tonë, shantazhi institucioneve, uniformat e policisë në shërbim të partisë në pushtet për të shantazhuar e për bler vota, nuk kemi asnjë dilemë që Alianca për Shqiptarët është më tepër se sa partia e cila qeverisë.